Etë tre liderët opozitar, Krasniqi, Abdigjiku e Haradina, i kanë zhvilluar takime me emisarin special të BE-s, Miroslav Lajçak. Në të tri takimet, temë kryesore ka qenë dialogu me Serbinë. Emisari special për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak në ditën e dytë të qëndrimit në Kosovë ka vazhduar takimet me lider të partive politike opozitare. Për asnjë prej takimeve nuk kishte njoftime zyrtare për media, rreth tyre gjithçka u bë e ditur nga komunikatat apo nga rrjetet sociale ku lan shënime rreth takimit liderët. Të parin që ka takuar herët këtë të martë ka qenë lideri PDK-s Mimli Krasniqi. Ai në Facebook ka përcjellë imazhe nga takimi derisa ka treguar se çka kanë folur me emisarin në takim. Lajçak më informoi rreth zhvillimeve të fundit në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë dhe hapave të mëtutjeshëm që pritet të ndërmerren. Atë e njoftova me qëndrimet e pandryshuara të PDK-s për procesin e dialogut i cili duhet të përmbyllet me marrëveshje finale dhe njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë, ka shkruar Krasniqi. Adresa tjetër për Lajçakun ishte LDK-ja aty ku takoi liderin e kësaj partie Lumir Abdigjiku. Siç bëhet e ditur përmes komunikatës, Niko Qiri e Mysafiri diskutuan për situatën e përgjithshme politike në vend, ndërsa temeve që janë diskutimi ishte procesi i dialogut. Procesi i dialogut duhet të përfundojë me njohje reciproke, normalizim të plotë të marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve, si dhe duke respektuar integritetin territorial, sovranitetin e rendin kushtetues të Kosovës, citohet i ketë thënë lideri i LDK-s, emisari të BE-s. Kërkesa për përshpejtimin e liberalizimit të vizave nuk ka kaluar pa u përmendur në këtë takim. Ndërkohë, në vizitën që Lajçak e pati në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, ku takoi liderin Ramush Haradinaj, i është ripërsëritur roli që Shtetet e Bashkuara duhet ta kenë në procesin dialogues. Ripërsërita qëndrimet tona për dialogun, domosdoshmërinë e rolit strategjik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe përkushtimin ton për një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ligjërisht të obligueshme, e cila ka epilog njohjen reciproke mes dy vendeve, ka shkruar Haradinaj. Të mërkurën, në ditën e fundit të qëndrimit në Kosovë, Lajçak pritet t'i adresohet mediave.